Euro 2008 do të visot me dy takimet të grupit B, Austri-Kroaci në ora 18 dhe Gjermani-Poloni në 20.25, sfidat të cilat do të trasmetohen direkt në Supersport edhe në formatin High Definition. Pa dyshim, deshja e mbrëmjes mes Gjermanve dhe Polakve në Klagenfurt, shfaqet si më nëzeta, fale dhe ndërhyres të një gazete që botohet në Varshav, Super Express. E për ditë shmja Polak e publikoj në numërin e sejntes një karikatur ku trajneri Ben Haker në bante në dorë kokat e prerat të Balak dhe Lëvë një shfaqe jo e këndshme që duke lonë më njanë diplomacit nuk la një shjetë mirë. Këtë të regojnë dhe arestimet e tifosve të kryera nga policia austriake e cila është në gjendje ga dishmerje nëmër një, duko u këthyër të shifrat 15 sfida dhe më pashme flasin për Gjermanin, e cila ka fituar një mdhjet për e tyre ndërsa 4 të tjera janë bëllur në barazim. Austria do të ketë sot në orat 18 deputimin në një finale të kampionatit e Europian dhe i Kroacis, pikërisht për para saj në Vienë. Ky është një qasë i shumë pritur nga gjithë vendi me gjithë se do të ke në fush një kundështar teknikisht më të fort, fakti cilë është pranuar edhe nga trajneri Josef Hitzkenberger. Synimi Austrisë është përfajtësimi dinjitos, ndërsa kalimi në turin e dytë do të ishte një mrekuli. Kroatia nga ana e saj ka ardhur me një optimizëm të madhë pas dy përfajtësimeve të më pashme në Europian. Skuadra e drejtuar nga Slavën Bilic edhe pse nuk është një nga favoritet për të ngritur trofeun, shfaqet e frikshme edhe për ekipet e forta. Austria ka luajtur dheri mësot tre misore nda e Kroacis duke i humbur të gjitha.